Hajde ylli shtetit Kosovës, mirë se na erdhe. Po që ke Mirë, mirë. Vitin e ardhshëm e ka 60 vjetorin, po si vjet i kish pas 15 vjet, komandant Kapuçi, na jena për jetë mirënjohës me nderimet më të larta për kontributin e tij në luftë, për shpalljen e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës në Llaush për 28 nëntor 1997. Unë jam konë student me demonstrata atëherë, po zemrën na u pat bo mal kur pat dal Muja aty. E nis festivali treditor i këndojmë lirisë, po unë deshta Baca Lil me ta sjell. Po një mënyrë pe moj festivalin dhe për kanë për kon. Qashtu. Qashtu dy fjalë që i folit tjetër, kështu është ta. Edhe ai e ka pas edhe pushkën edhe kongën. A, a, ato. E tash unë deshta me ta sjell. Ti e di si une, veç i ka realizu që ato. Qashtu është. Një çifteli ti deshta me ta pru dhurat. A ne të rritë një rëzë. Po si filigran, thash, sa e ka pas edhe shumë ta çifteli. Faleminderit. Çka di unë? Unë që nuk për ju, me ta që më po as e kom se be pas kur gjo. E kom kryeministër, edhe kom që më ko gjithë kryeministër. Edhe për të thonë, bo ma kryeministër, nesër e të tjellë, mos mal, edhe henes më kom anal. Faleminderit. E, si ka.